وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Kosova nuk rrezikohet nga terrorizmi. Kështu para disa ditësh tha gjenerali amerikan Frank Grass. Por nuk është ky vetmi që e pohon këtë. Të njëjtën gjë e pohojnë edhe ekspertët e sigurisë në Kosovë. Drizan Shala, njësi çështjeve të sigurisë, thotë se Kosova mund të shërbejë vetëm si qendër tërheqëse organizuese e ndonjë sulmi eventual që mund të ndodhë nëpër Evropë. Unë mendoj që nuk duhet lejuar që agjencitë përkatëse ekzekutive të vendit, sikurse që është Këshilli Nacional për Sigurinë Kombëtare, të instrumentalizohet e del me ndonjë lajm apo sugjerim për qytetarët e saj që mos ta ndjekun dhe tubimet, manifestimet të ndryshme. Shala thotë se organet e sigurisë nuk duhet lejuar që të instrumentalizohen nga politika, sepse në rast të ndonjë fatkeqësi reale, ato mund të humbin rëndësinë dhe besueshmërinë e vet. A keni mund të vreni bandoni sulmet të përfunduan në vendet demokratike që janë Franca, Gjermania, vendet tjera të Evropës, ku më pas të dolin krerë politikë dhe dënojnë atë akt terroriste, po atë dhunë terroriste që kanë dënë atë vend. Të ne në Kosovë është diçka shumë absurditet, ku para si të dolin me deklarime tila. Edhe eksperti tjetër i sigurisë Avni Islami, thotë se Kosova është largë rreziku të ndonjë sulmi terrorist. Me gjithatë ai shton se duhet të jetë kujdesme, pasi në radhët e ISIS-it janë 300 luftetarë kosovarë. Kosova nuk mund të jetë në rrezik sikurse Parisi apo qendrat e tjera vendimtarëse, për arsye se Kosova nuk është vend i cili merr pjesë në vendimmarrje në politikat globale. Islami e vlerëson ngritjen e shkallës së sigurisë. Megjithatë ai thotë se nuk ka vend për panik. Mediat e shkruar dhe elektronike më duket se janë duke i dhënë një hapësirë tepër këtij fenomeni dhe se unë mendoj se nuk ka nevojë që të jepen një hapësirë të tillë sepse nuk ka vend për panik. Para disa ditësh mbledhja e Komitetit të Sigurisë Kombëtare tërhoqi vërejtjen që qytetarët u shmangën tubimeve, stadiumeve dhe vendeve ku mund të ketë rreziqe nga sulme terroriste.